بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله يميت الليبري شيخ ربياس حفظه الله تعالى metodologjia pejgamberëve në thirrën për tek Allahun në të ushtrësia dhe logjika. Kemi trajtuar pejgamberët e mëhershëm apo si e kanë bërë thirrjen e tyre. Kemi arritur tek thirrja e fundit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht gjithë ato hjeki që i ka pasur Muhamedi alayhi salatu wasallam. Kemi arritur ku Sheikh Rebia thot atëherë nga kjo ne përsërisim dhe themi. Fillimi të gjithë pejgamberëve çka ishte? Korrigjimi i çështjes së akides, apo më thon gjithë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall janë marrur me popullin për t'ia mësuar popullit akiden, apo për t'ia mësuar popullit akiden. Dhe në luftimin e shirkut dhe formave të tjera që shfaqen, domethënë që janë shfaqur në atë kohë. Së pari, dëmet që lidhen në çështjet e akides së njerëzve, siç janë shirku, superstizionet, a dini çka janë vllazni? Superstizionet janë bestytnit. I thënë gjurë shqipe, superstizion, ndoshta kanë marrë për anglishtës, janë bestytnit që janë të përhapura. Nëse e bëjmë këto, ndodh kjo dhe kjo. Apo kupton? Ka gjëra të tilla tek ne. Ta zom o gurzeza, bravo. Për shembull është e martë promja, e ejtë promja, apo ko e dihune. Gjitha këto janë superstizione apo bestytni. Dhe Muhamedi a.s. ka orë që t'i shkatrej gjitha këto bestytni, që t'ua pastroj akiden dhe thot mushrikve të Mekës dhe t'a pranonin islamin si fe. Apo, sigurisht që kjo shturje përfshin sunduesin dhe të sunduarit. Dhe më thonë, se gjitha ka prej njerëzve që gjitha akuzat ja hedhin sundimtarve, ndërsa problemi nuk është vetëm tek sundimtarët, por se është edhe tek populli. Edhe populli, edhe sundimtarët e kanë të njëjtin problem. Korrigjimi duhet të bëhet tek populli, pastaj nga populli, tek sundimtari e ka një status të veçantë që duhet do të thot ta këshillosh në fshehtësi. Duhet ta këshillosh në fshehtësi, ta marr do të thot këshillën në fshehtësi. Nëse e merr walilahil hamd, nëse nuk e merr, atëherë çështja i takon mes ti dhe Allahut azza wa jall dhe ti e hek përgjegjësinë para Allahut subhanehu ve teala. Shembulli më i qartë që tregon në nështrimin e sundimtarve ndaj idhujve, sepse përveç popullit, edhe sundimtarët i adhuronin idhujt. Apo, njëri prej tyre, qëfar tha, thot Allah azze ve gjel, ene rabbukumul ala, apo, unë jam zoti, apo, zoti madhreshëm në një aspekt, kush e tha këto, e tha Firauni, ju tha, dhe thot kjo është një tauhid rububie, ju tha njerëzve që unë jam zoti juaj në një aspekt, apo, thot unë jam zoti juaj më i lartë. Pastaj thot, unë nuk di që ju të keni të adhuruar tjetër përveç meje. Më thonë, para mëna, e boni zot vetën e vetë, para zotit të madhërishëm, para Allahut subhanehu ve teala. Gjithashtu Nemrudi, mbreti keltëve, i cili pretendon rububien, kur Ibrahimi a.s. theu statujat, Nemrudi urdhron për djegjen Ibrahimit. E dini rastin, e kemi trajtuar çështën e Ibrahimit a.s. kur kanë ndoshur që ta digjnin, apo? Dhe Allah azza wa jall çfarë ja u bëri zjarrin të çfarë ja u bëri zjarrin ja u bëri të ftoft dhe shpëtim kunu berdan wa salama ala Ibrahim, apo të bëj ftoft dhe paqe për Ibrahimin, apo dhe u fut brenda në zjarr subhanallahu u kall kret, apo mirë po Ibrahim alayhis salam nuk u kall. Bile kanë thonë dietarët sikur mos ta kishte përmendur Allah azza wa jall poqe, selama, sigur mos ta kishte përmendur, Ibrahimi a.s. nga ftofja ishte ngrirë. Apo nga ftofja ishte ngrirë, për atë arsye Allah azza wa jall e përmendi edhe fjalën selama. Dhe thot, poqe. Pastaj vazhdon autori i librit, thot, Nemrudi urdhroi për djegën e Ibrahimit, që të hakmerej për këta idhuj, pasi ata ishin të adhuruarit e ti. Po ashtu mbretërit e Indis, Persis, adhuronin idhuj dhe zjarit, mbretërit e Romës në të shkuarën dhe udhëhecit e sotëm të Evropës dhe në përgjithësi të Perëndimit apo edhe në kontinente tjera, çfarë ko e adhurojnë vllazni, e adhurojnë kryqin. Apo edhe kjo është një lloj idhujtarie. Edhe ata adhurojnë kryqin. Ndërsa tek muslimanët çka adhurojnë? Adhurojnë varre dhe tyrbe. Apo adhurojnë varre dhe tyrbe. Me një aspekt gjithë adhurojnë
dikë tjetër përpos Allahut subhanehu ve taala. Pas ju paraqit thirrja e qartë e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Edhe pse tani do ta trajtojmë një hadith që e sjell Sheikh Rebia e shohim ku Muhamedi alayhisalatu wassalam ju thot, unë nuk kërkoj prej juve pozitë. Unë nuk kërkoj juve t'u amar pushtetin. Apo kuptat? Jo, çështja jame është veç adhuron Allahun subhanehu ve taala. Këtu është çështja pejgamberëve të Allahut azza që nuk kanë kërkuar pozita, po dhe për atë arsye, njerëzit më pak i pasojnë pejgamberët e Allahut azza ve xhel. Ndërsa njerëzit që kanë pozitë, ata i pasojnë më shumë, sepse pozitat je para, apo ki lek më shumë. Dhe normalisht mashtrohesh pas pozitës. Joshës pas pozitës. Për atë arsye pejgamberët e Allahut nuk kanë pasur shumë pasues përveç Muhamedit alayhisalatu wassalam, cili ka pasur pasues më shumë se sa ummetet e tjera. Thot, pasi u paraqit qartë thirrja pejgamberëve të sjellë në tekstet e argumentit e në veçantë nga ajo Ibrahimit dhe Muhamedit alayhisalatu wassalam, atëherë le të pyesim. Përse i shohim thirrjet e pejgamberëve të përqendruar tek idhujt? Pse nuk i shohim do të thotë përqendrimet diku tjetër? Sepse çtu ishte baza, vllazni. Çtu ishte baza. Nëse ata i linin idhujt e adhuronin Allahun subhanahu wa taala, atëherë këta ishin të shpëtuar inshallahu taala në ditën e gjykimit. Por edhe nëse do të bënin mëkate pas tauhidit, prapa ata me një kohë të caktuar do të shkonin në xhennetin e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu azza wa jall, kanë nësu ummetën wahidetën, fe ba'atha Allahu në nëbijin e bubeshirin e mundhirin. Thot qëfar njerëzit ishin një fej të vetme, pastaj thot qëfar ishin në udhëzim, por pastaj u shmangën prej asaj. Dhe thot qëfar, Allahu dërgoj pejgamber si qortues dhe përgëzues. Apo, mi qortu për ato gjëra që jënë duke i bërë, dhe mi kërcnu dhe me i, do të thotë, mi u dhon gjëra të mira, apo do të thotë përderisa nuk e pranon atë shirku ndaj Allahut azza wa xal, atëherë i Muhamedit do të thotë Allahu azza wa xal do të thotë i paralajmëronte ndar për shpërblimin që i priste ata njerëz. Dhe ne nuk i dërguam të dërguarit vetëm se si përgëzues dhe qortues, apo po ashtu Muhamedi alayhisalatu wassalam thotë, për askën nuk është më e dashur dhënja e justifikimit se sa për Allahun. Prandaj dhe ai i dërgoi përgëzuesit dhe paralajmëruesit. Me përgëzu për xhenetin e Allahut azza wa xal dhe me i kërcnu apo me i qortu për veprimet që i bëjnë në kundërshtim me fenë e Allahut subhanehu ve taala. Pra ky është qëllimi paralajmërimit, përgëzimit dhe përcjelljes. Është një detyrë mjaft e lartë, madhështore dhe fisnike. Mjafton thot fakti që ajo është detyra pejgamberve të Allahut, që është e përputhur do të thotë plotësisht me pozitën e tyre fisnike. Dhe është detyra më e rënd. Pse është më e rënd? Sepse janë goditur pejgamberët e Allahut më shumë se sa gjithë njerëzit e tjerë. E dini rastin sa ka hekur pejgamberi alayhisalatu wassalam dhe shkonte do të thotë çika e tij dhe i thoshte ja Resulullah, sa po hek, sa kërcnime apo? Dhe thoshte ju jeni popull që nxitoni apo ka pas pejgamber para jush që janë prinë midis dhe kanë bo sabër, na këtë problem nuk e kemi, walillahi alhamd. Apo thot ata që janë goditur nga sprovat më të rënda janë pejgamberët, pastaj ata që vinë do thot varësisht prej imanit të tyre. Sa e ke imanin, aq do të sprovosh me lejen e Allahut subhanehu ve teala. Pikë tjetër, Allahu i pastër nga çdo mangësi dhe i lartësuar është ai që nuk filloi duke urdhëruar dhe duke u ngarkuar atyre detyrën. Domethënë, mos pori nuk i urdhnoi me detyra, por se thjesht dëshironte mja heq bindjen e keqe nga zemra. Që mos më adhuru dikë tjetër përpas Allahut. Mja u rregullu temelin. Momentin kur rregullot temeli, pastaj bllokat qiten dhe bëhet ndërtesa, apo nëse temeli nuk është në rregull, atëherë dhe ndërtesa do të shembet. Një lëkundi e vogël do të shemb ndërtesën. Apo, për atë arsye, Muhamedi a.s. u mundua që ti mësoj në temelet e islamit. Si kurse të regohet nga historit e jetës e tyre, që ata,
ata të themelonin shtete dhe të rëzonin të tjera, dhe kjo është urtësia e përsosur, sepse thirrja për themelimin e shtetit tërheq ata që kërkojnë jetën e kësaj bote. Më thonë, të tjerët çfarë u munduan që të krijonin shtete, apo u munduan që të krijonin shtete. Mirë po, nëse një shtet nuk është ndërtuar mbi teuhidin e Allahut azza wa xal, ai shtet do të rënohet, apo nuk do të ketë sukses tek muslimanët. Thot Allahu azza wa xal, ata i than, a të besojmë ty o Nuh, për Nuhin alayhis salam, ndërkohë që ty të ndjekin më të doptit. Shikoj vllazni, a peshini që më shumë ti që e kanë pranuar thirrjen e Muhamedit alayhis salam, kush janë të doptit, apo? Edhe për atë arsye njerëzit që kanë pasur pozita, kur i kanë parë për shembull, kur i kanë parë që këta janë dopt, këta janë të varfër, atëre ka thonë çta juve pje pasen. Kush janë këta? Kërkushës janë këta. Unë kom pozit. Bile ka pas rast njërë Muhamedi a.s. ka qenë duke debatuar, duke folë, duke i thirë në islam, disa që kanë pas pozit. Dhe e një person që ka qenë i verbër, vlasdi. Edhe Muhamedi a.s. qëllimi ti qëfar ka qenë, ti thotë mos të shetë ty që ky që është me pozit se mos po larguhët. A vë këpëtan? Nuk do thotë se e ka nënshmu. Mirë po ka zbrit ajeti kuranor, subhanallah. Ka zbrit ajet kuranor. Pse e ka largu? A qëllimi Muhamedit a.s. ka qenë që ky me pozit ta pranoj islamin dhe në momentin kur ta pranon islamin, atër islami bëhet më i fuqishëm, apo? Si që është edhe në kohën tonë, për shkak një njëri i cili ka pozit, nëse pranon islamin është shumë më mirë, apo? Mirë, po prapë se prapë, te ka Allahu azhjal që ky i varfëri, që ky i verbri është më i lartë te Allahu subhanahu wa taala se sa ky me pozit. Gjithashtu mes pyetjeve tani çështja që e trajton këtë çështjen e të doptëve apo tek Herakliu që i drejtohet Ebu Sufjanit ishte. A ndjekin pe Herakliu tash i thotë Ebu Sufjanit apo e dini rastin që kanë shkuar muslimanët te Herakliu apo edhe Ebu Sufjani ka shkuar me bofesat atje. Edhe Herakliu i thotë Ebu Sufjanit. Thot atë pejgamberin ato që e ndjekin. Paria njerëza, a ndjekin paria njerëza apo të doptit e tyre? A ndjekin ata njerëz që kanë pozit apo këta fukarot, doptit? Çfarë i thot? Çfarë i thot Ebu Sufjani? Thot ata ndjekin njerëz, atë ndjekin njerëzit e dopt. Qartë, e vërtetë është kështu. Çka i thot Herakliu? Tha të pyeta a ndjekin atë paria njerëzve apo të doptit prej tyre dhe më tha dhe më the se janë të doptit. Thot pikrisht këta e ndjekësit e pejgamberve. Pikrisht këta e njerëzit e pejgamberve. E njëta gjo vlazni është edhe në kohën bashkohore, që thirësat apo islamin kush e ndjekë fillimisht? Doptit. Doptit njerëzit që s'kan para, të në që s'kan pozit, për atë arsye edhe kur dikush del me full kundër ekstremizmit, një ekstremizmi në nuk përmohojnë, s'ka diskutim se ka ekstremizm. Mirë po, disa anti-islamista e ekstremizmin e futin edhe neve na futin në ekstremizm. Pse të shëmë mjekër, pse të shëmë që i bindesh Allah subhanahu wa taala dhe ki sunetet pejgamberit alayhis salam në fizionomin tënde, ai sipas ti është i radikalizuar apo i ekstremizuar dhe çfarë thot këta njerëz janë të dopt apo këta njerëz janë fukara. Dhe për atë arsye ku e kanë gjetë rrugën? E kanë gjetë rrugën tek feja, apo? Sepse sikur të kishte pas para, të kishte pas pozit, ai s'kishte shku më marrë me fe. Apo? Më thonë, kështu e kanë këtë dyshim që e fusin tek njerëzit. Prandaj, dhe thirrja për të vendosur një shtet është shumë herë më e lehtë, njerëzit të përgjigjen asaj më shpejt, si që ta më herët. Dhe më thonë, nëse ti thret, vllazni, je një divizje islame, politike, dhe thret njerëzit që me marë shtetin dhe ti mu bom një pozit. Ki me pas pasus ma shumë. Kjo është regullë. Ki me pas pasus ma shumë. Pse? Sepse ai gjdoher me ndonë, përveç fjes me ndonë të këtë dynjoja. Thot me ajep një pozit. Më bon minister, më bon drejtor, më ajep një pun, më bon profesor, apo kjo e dihune me një digaster të shtetit, apo kjo e dihune edhe marë rogë, ta shë jëmë pa pun. Edhe normalisht, ndikot ma shpetë. Ndërsa, Muhamedi a.s. firsat, hoxalarët, më përgjithsi, që thrasin? A thrasin të vetvetja? Jo.
A ju kërkojnë paro? Nuk ju kërkojnë. A ju japim paro njerëzve që nëse ti mund pason unë kome dhonë ty paro? Jo. Edhe pakica është ajo që e pasan. Pakica është që e pasan. Ndërsa këta të cilët mirën me marjen e shtetit, me marjen e pozitave, njerëzit janë të etur për dynjo. Muhammedit Alisalsama, ja erë dynjoja, fa largomo, largomo, e largoj dynjo. Apo? Sëpse dynjoja është e omën, vlazni. E sidomos pozita. Sidomos pozita, kariga. Gjithashtu nësaj të shkoqeve, thot, pasojave vështërsive, në rrugën e thirjes e të dërguarve, ne shojmë se ata nuk ndiqen përvecse nga një numër i vogël njerëzish, thot 950 vjet bëri Davet Nuhu alayhi salam. 950 vjet Davet vllazni. 950 vjet. Disa do të thonë me bot Davet, mos më nal hiç. E ti i bën një 2-3 javë, 1 muaj, 2 muaj Davet, e shet që s'po të pason, s'po të ngarë dhe li e krejt, nëse s'po dojnë, s'po dojnë me morë vesh, li e krejt, apo. Po sabër o vlatit, nuk është që që li e të puna, apo. Ka pas pejgamber që se kanë pasu as një, ka pas pejgamber që një, e kanë pasu. Mirë po ka vazhduaj, Davetin rrug të Allahot, subhanahu wa ta'ala. Po ashtu thot, thot nuk i besoj ati me përjashtim dhe një pakice, nga Ibn Abazi, cili ka thënë, i dërguar e Allah sasem, thot, popuj të shfaqen para me dhe pash pejgamber me të cilin ishin një grup i vogël i njerëzish, pash pejgamber që me të ishin një apo dy njerëz, thot dhe pash pejgamber që me të nuk kishte asnjë, Allahu Akbar, asnjë pejgamber, ej, pejgamber, direkt pi shpallët, prej Allahut Azza wa Jall, edhe s'pe pason, e ti hush nëse s'të pason, nëse e ki një gjemat vogël apo, ku e dyunë ndoshta dhe kërkus dhe gjën, që apë ki këtë gojnë e vloja. Pejgamber mërë i Allah, se kanë pranu? Pejgamber. Që i ka thonë Allah, që edhe para lajmëro. Përgëzo dhe qërto. Edhe si kanë pranu? Që e direkt e din që e ka që Allah, subhana o tala. E ti, pëse po mërzitësh? Nuk ki që ka mërzitësh? Bone Davetin rrugë të Allah, të zëvëgjel, dhe mëse ki gojnë atë pranon, asë nuk pranon. Bëje si pas metodës pejgamberit alesatësam Davetin, edhe mëse ki gale me lena Allah subhanu tala. Pastaj pash një numër të madh njerëzish dhe me ndova ata se ishin ummetim i muslimanve. Por, më thanë, kjo është musaj me popullën e ti, por shiko në horizont, unë hodha shikimin në horizont dhe pash një turm shumë të madhët njerëzve. Thot më pas më thanë, shiko në skajet e horizontit dhe shokë, një të zis që kishte mbuluar tër horizontin, më thanë, kjo është ummeti im, dhe në mes tyre, në mes tyre, 70.000 prej ummetit Muhammedit a.s. kanë me shku në gjennet pa dhën logari. 70.000. Kush janë ata 70.000, a i dini? Me rukje, apo? Që nuk kërkojnë t'ju bëhet rukje. Me zjarë. Ka o të rezismi qërë. Do me thonë, thjesht i mbështetën vetëm Allah subhanahu wa ta'ala. 70.000 prej muslimanve, prej umetit Muhammedit a.s. kanë me hinë gjennet e veç kam i thonë shka. S'kanë me dhonë logari. Se dhe logari është një farë dënimin vëtë veta. Po këtanë, tu e pritë. Para me ndoj i ki vepra dhe lazni se peshorët jënë shumë cakta atje, që në ditën e gjykimit kime pasë një peshore për shamëll, po thamë. Imaginare, për shamë dhe ki 500 sevope, 500 mëkatet, a zonë. Ata shka përbohet me t'i prit. Në ankthje, që përbohet. Anë gjenem, anë gjennet. Edhepse mshirë Allah të zëvëgjel është e madhe, Allah zëvëgjel dhe thët, e mshirën robin e vetë. Nëse edhe mëkate ki, mirë po Allah zëvëgjel, e mshirën robin e vetë. Thët, pastaj autori i librit, thët për qështjen e sundua, e pushtetit. Se kret lidhën të pushteti, suratun nur ajeti 55, lazni. Se cili le leta ledzën në shpi kur të shkan. Atyre nga mesi juaj, të cilët thot besojnë dhe punojnë drejt, bëjnë veprat mira, besojnë me qka, besojnë si pas akidet së sakt, dhe bëjnë veprat mira si pas sunetit pejgamberit a.s. Thot qfar, aj pa tjetër thot, do t'i bëj sundues në tokë. Kam i bo sundus, e që për tani ty? Bën thirë në rrugë të Allah të zëvëgjel dhe krypuna. Le sundimin. Sundimin, kënë dënë Allah të zëvëgjel, i e pushtet. Vazhdojnë ajeti, thot qëfar, dhe thot ashtu si që ka dhenë,
atyre para jush, më përpara. Dhe thot, ai do t'ju siguroj fuqin për ta zbatuar dhe përmbushur fen, që e ka zgjedhur për ta islamin, pa dyshim që ai do t'ju jap atyre në shkëmbim siguri e ruajtje pas frikës së tyre. Përshene? Dhe më thonë, e kanë po, ata që besuan, bon vepra të mira, pas frikës, frikën pas, apo frikën pas për jo muslimanve, Allah zëvëgjel kam ja hek frikën, kam ja hek frikën, dhe pastaj kam ju dhonë pushtet, kam ju dhonë sundim muslimanve. Minir po kushti kryesor, cili është në fond, shikone ajetin. Në fond, qëfar thot Allah zëvëgjel? Thot që këta besimtar me kusht të madhuroj në mua dhe të mos më shëqërojnë asgjë në adhurim. Dhe më thonë, mos më i bosh shirk Allah subhanahu wa ta'ala, por kushdo që mohon pas kësaj, atër ata janë të pambindurit, pabindurit. Dhe më thonë, cili është fjala kushtore këtu, kusht, cili është, më adhuru Allah subhanahu wa ta'ala, edhe me, mos më i bosh shirk Allah subhanahu wa ta'ala. Nëse qëto e bën, di ti që me lena Allah, Allah zbëzhel ka me të botu sëndues. Her do kur muslimant kam i bo sënduës. Të dërguarit, e me gjithë këtë, ata nuk ishin kërkues të pushtetit, por ishin ftues të udhëzime dhe të teuidit. Nuk i përgadisnin pasus të tyre për trazira, demonstrata dhe për plasje politike. Se nuk i thirë të Muhammed Ali Sasson, hajde quni vlaznijet, po dalim trazira edhe të ngritemi kundër mushrekve. Kështë mundësimi, o thonë. Muslimanve që ata që i kishen pranuar islamin. Të dërguarit e Allahut, sallallahu alaihi wasallam, i është ofruar sundim në Mekke. Sundim. I kanë dhonë pozit. Ka thonë që pozit, që gra, që pasuri, që apoli, fëllë bre, veç që legojnë. Veç që legojnë, kritiki. Së përdojnë, Muhammed, e nësë sonë pozit. E ti që je thirë, pëse përli pozitën? Që ki punë me pushtetin te? Miru me poplin, o vlo. Miru me poplin. Korrigjoja akidën popullit, pastaj Allah zëvëgjel ty të jep sundimin. Sundimi në dorën Allah subhanahu wa taala, nuk është sundimi në dorën tënde. Kujt do ja jep, kujt do ja merr? 4 vjet keni kryetor, mas 4 vjet e urxuar qetri. Sa dush ti bën, dash të mira, sa ti mundesh me botë mira, për shembull 4 vjet punon në mënyrën më të drejtë, në mënyrën më të mirë. Mirë, po populli shkon ndoshta tu bë më kote, Allah zëvëgjel ja ndron, ja çon i prisma të keq. Ne i bëm disa prisa zullumqar mbi popullin zullumqar. Kjo është regula, jetë kuranor është. Kej mirë, ta bënd të keqë. Kej keqë, ta bënd të mirë, varsisht prej popullit. Mirë po pejgamberit Allah të zëgjel, i dhanë pozit, i dhanë bojërëm, gra, qka po një po, falë bre, që legojnë veç, nuk pranaj Muhammedi a.s. Mirë, që ta shtypë po të tamë përshamët, që bënë prisë. Hajde, a bush me gjukuti me lishtë Allah të zëgjel? Në Kosovë? Qu Ibrahim, bono kryetari shtetit. Hajde, së tërë. Bono, hajde, populli, letë ngonë ty, qu me ligjet Allahot funksiona. Hajde, a mush? Së mush. Që bëllu bërë? Dhe përdojnë poplin se ki gati. Poplin nuk është gati. Pse për ngarkon vetin me hi një pozit që së mundësh me e kry? Shkësh bërë në kufar aty, bësh më kate deri qëto, edhe asgjë së në bësh. Ndërsa miru me popullin, deri sa dënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot qka refuzoj dhe vazhdoj të thëristin të uid dhe lufton të kundër shirku dhe idhujve. Dhe kur e shite të shqetsuan nga thira të dërguar të Allahu s.a.s. ata e dërguan Utbe ibn Rabia dhe ai erdi të pejgamberi a.s. e tha o biri vlajtim. E ditë i thot, se që vler ke mes nesh, përsa i përket pozitës që mban në fis dhe për prejardin tënde. Apo? Pasta e thot, për ti ke sjell një çështje që është shumë serioze për popullin tënd. Ti thush me bo një zot, këtë zotat mi largu, me thonë vesh një zot është. Kjo çështje e çuditshme po na duket neve. Edhe këtu veprisave këto mushrikve, në kokë që janë, po na duket çështje e çuditshme, çështje një zot po bën. Na kemi pas zotin e furnizimit, zotin e dashnisë, zotin e ku e dionë vdekjes e ti li farë zotna. Tash ti po don një zot me bua? Çështje e çuditshme s'po na rrok. Logjika s'po na rrok. Atëherë çfarë thot? Për shkak të saj, ti ke shpërbër unitetin e tyre. Ti e bo sebeb, mi përqa popullin. Fëmija mos mi fol babës vet, baba mos mi fol djalit vet. Na ki përqa, na ki bo pikë 5. Apo? Ke sjell fitre. Pastaj thot çfarë?
i ke bërë të rinjët që të silën si të marë dhe i ke sharë idhujt e fenë e tyre. Të rinjët, apëshe që shush përmen të rinjët? Kush pe pason që të ashtë sunetin në lëzni në kohën bashkore? Të rritë, këtë janë të rritë, së fanë Allah. Po normalisht edhe tek të rinjët pas te ka i mashtron shejtane dhe dalin edhe ekstremizohen. Se i riu ka vullnet, ka elen me punu, apo? Nëse nuk i dëgjon hoxhallar dietart, atëra i do të del nga binaret e fes dhe do të bën dëm më shumë se sa hajër. Kështu thot çfarë, kështu që më dëgjo mua dhe unë do të ofroj disa gjëra që mund ti marrësh parasysh, ndoshta disa prej tyre do të pranohen nga ana jote. Kështu i dërguar Allah sa sami tha. Fol o Ebul Walid. E unë do të dëgjoj. Ai tha o biri vllajtim, nëse ajo që dëshiron me këtë çështje që na ke sjell është pasuria. Nëse ti, me qëtë mesile që jetu bo, po donë me arritë të pasunia. A keni vredë vlazni të disa njerës, hatta kjo është e keqe dhe të disa vlazni, që kur ta shepë shama një thyrës fatan, po bënë thyrë e fatoni, po ma ligjrata fatoni, shkej në gjipt atje, ka të shka kjo, pse po shkan? E pagundi kush këta, apo këptan? Apo pse kjo i bënë 3-4 km, 50 km, me shku me ma ligjrata atje, me ngojtë tu? Ka t'i shka këtu? Pse se krit zemra atyre është e lidhë me lek. Këtë është me para, apo këtar. Me materializëm. Dhe s'mundet me perceptuaj që dikush e bën një sen fise birilla që i nevëjitë në ditën e gjykimit. Që nëse ti bosh sebe për një vlo, është shpërblimi si kur devet e ku që ka thonë Aliu Radjelanu. Muhammed e Sasami ka thonë Aliu Radjelanu. O Ali, thot, nëse ti bosh sebe për një person që mu dhëzu, shpërblimin e ki si kur devet e kuqe, s'po di sa me thonë sa mi euro, sa miliona euro, sot. Si devet e kuqe, shpërblimet si devet e kuqe, më thonë, e njerëzit nuk, më thonë, theke një vlo, theke, po mat me kanar devetin, apo koftar, sa i vet është materialist, edhe mat me kanar devetin, që njerëzit, nuk jenë gjithë njerëzit ashtu, e bëjnë për hirë të Allahut subhanehu ve teala. Thot nëse, me që thirin tonë dhe o Muhammed, ti po dënë marrit të pasunia, dhe me këtë pozita, apo, ka të zëmër vlasap i dush, po t'i apin pare. Vesh më sta për qaj, më sta bënë ti këtu. Vazhdojnë thot, pasuri për tyre nga pasuri tona, deri sa të jesh një nga më të pasurit tek ne. Subhanehu ve. Fol që legojnë, më i pasuri ki më bo tek ne. Vazhdan, thot, dhe nëse me këtë dëshiron pozit lartë, thot atëre, ne do t'japim këtë autoritet, kemë me dhonë pozit ty. Fal, apo një pozit? Qëfar kundështim i ashpër është ndaj njerëzve që kërkojnë pozit, të këfirionet, i huancat, i shijat, këtë grupet përveç se lefive e kanë qefë pozitën, këtë grupet, hiqë pa përjashtim, përveç se lefive, që s'kërkojnë pushtet. Edhe qëfar, nëse po kërkon pozit lartë kalzo, po të bëjmë pozit mbi të gjithë. Thot, të kesh autoritet. Atë sa ne kemi për të bërë asgjë pa marra aprovimin tëndë, dhe nëse me këtë dëshiron sundimin, atëherë ne do të bëjmë ty sundimdar. Allah, e këtar. Edhe sundimdar, po të bëjmë. Kryetar me që ti bërë në kryetar. Veç më stirë në akidet pastër. Apo ka për shembull ju kanë thonë, i kanë thonë Muhammed Resul sallallahu alajhi wasallam, na besoni një ditë si na një ditë si ju, e kështu po Muhammed Resul sallallahu alajhi wasallam nuk ka pranuar, apo pastaj thot, vazhdon thot, kur mbaroi udhbe i dërguar e Allah sallallahu alajhi wasallam, po e dëgjonte dhe pastaj ai tha, a mbarove o Ebul Velid? Ai tha po. Ai tha atër më dëgjo. Shiko. Këçore çka po të them tash. Masi erd, ju ofroj pasuni, i ofroj pozit, i ofroj autoritet, i ofroj sundim, e, vallaj, këto sene janë shumë të omla, mazni. Me arqë tash, edhe me taqit aty në zarfë, edhe me thonë, ti u bone kryetar shteti, ti u bone kryeministër, heq pa kur gjo direkt e në kryeministri me shku, vallaj, jo shi e madhë është. I kinë konta 2 milion euro, jo shi e madhë është. Vështë cilën, këtë sene, që ka mu shme bo ma ato pare. E Muhammed al-Sasam nuk e kishte këtë gojle. E kishte gojlen e popullit, që mos vdes në shirk, mos vdek si mushrik,
mos vdes. Se kishte me thonë, une nuk vdes në shirk, une e kom të uhidin, s'po dojnë me marrë vesh, edhe unë bëbona në pozit, bëbona së dimtar. Pastaj, vazhdoj me ajete kuranore, Hamim, ky libër shpallje zbritur, prej të gjithë më shirëshmit, ja citoj ajetet kuranore e Bulvelidit. Thot, ky është një libër ajete të cilët janë shtjelluar me imtësi, një Kur'an në gjuhën arabe, për njerëzit me dije, ai sjell përgëzimin dhe çortimin, por shumica njerëzve ja kthejnë shpinën dhe largohen pa e dëgjuar. Pastaj dërguar Allahu s.a.s. vazhdoi të lexonte, kur Udbe i dëgjoi këto ajete, mbeti i heshtur. Mbeti i heshtur. Vazhdoi dhe u ul duke i vendosur duart pas kurizdit, duke i mbështetur kushtoje duke dëgjuar. Dhe kur i dërguar Allah s.a.s. erdi tek ajeti sejdës, a i bëri sejdë, se ka ajetet sejdës, 14-15 ajetet sejdës janë kuran, që kur lexon duhet me rënë sejdë, thot ti dëgjove atë që dëgjove o Ebul Velid, prandaj të takon ty tani, vendosësh. Unë të kallëzova çështjen tënde. S'kam nevoja për pushtet, as për para, as për kurrë. Atër Udbe u kthye te Kurejshit. Edhe ja transmitoj këtë ndodhi. Tha valloj, tha, që ato që mi tha për Muhammedin a.s. tha, ato nuk ishin magji. A që ndikuan thell në zemën time me një aspekt, ja rëmuk Allah, qëka i thara ata të paskan bo magji, tha të. Se Muhammedin a.s. morator, Muhammedin a.s. kohë e dionë edhe më thonë njëri elokuent, të ka bo magji këtë, të ka bo për veti. Nuk i besonin, apo? Thot qëfar? Ajo nuk është magji, thot. As poezi, as fol. O, kur e shbin në më lini që të vendosun. Lërni këtë njeri, lërni që të vazhdoj aty ku është. Largoni për ti se pashallon fjallë që dëgjova nga i do të kenë një rëndësi shumë të madhe. Nësa shikoni hadithin, dash, tjetër. Ibn Isaku transmeton me zinxhir të ti nga Ibn Abasi se një grup nga Kurejshët u mblodhën dhe bën një ofertë në gjashme me atë të Udbes. Tjetër të shofertë, po. Qfar i than? Unë nuk kam asgjë nga ajo që pëthoni. Unë nuk kam ardhur me këtë që kam ardhur për të kërkuar pasurin tuaj, thotë Muhammedi a.s. As për të kërkuar pasuri, as për të kërkuar pozit për mbi ju, as sundim për mbi ju. A ti qëfar argument i fort është kundër tekfirionëve, kundër ikhwanësave, kundër shijave, kundër këtë grupeve? Së du në pushtet. Merë në pushtetin, që ka do një bëni? Popullin bje ma mu, populli e zgjedh pushtetarin e mirë. A do krypuna. Së përdu në më marrë me ju veç. Pastaj, qëfar thot? Thot, por Allah më ka dërguar si i dërguar, për ju më ka zbritur librin dhe më ka urdhruar që të jem për ju përgëzues dhe qërtues. Dhe unë ua kam përcjell mesazhin dhe Zoti im dhe ju kam të këshilluar. Kështu që nëse ju e pranoni atë që u kam sjell, atëherë kjo do të jetë pjesa juaj në këtë botë dhe në botën tjetër. Pastaj thot, por nëse ju refuzoni që ta pranoni atë prej meje, urdhën e Allahut, apo? Thot, atëherë unë do të pres me durim urdhën e Allahut, deri sa Allahut të gjykoj ndërmjet meje e jush. Cëllë ishte qëllimi i Muhamedit a.s.t. U vret që qëllimi i Muhamedit a.s.t. nuk ishte pozita, pushteti, sundimi, asgjë. Ndërsa grupet e ndryshme thënë nuk ka ndryshim përveç se në shtetë meje. Apo? Në shtetë. Një grup thot, mu përzime politikat aktuale, politikat sekulare, me him rena, e pastaj nga branda me shpallë shëriotin. Grupi tjetër thot, ti bëjmë revolucion me armatema, po, puq ushtarak ti bëjmë, qeverive, dhe më thonë këtyve tagutave, që shu thonë ata, edhe ta morim pushtetin e ta bëjmë shëriotin. Që 100 vjetë, faton që shtu të umor, muslimat, as njoni kajrë s'ka bo. A ka bo, herë? Që kanë bo? Aje ka ushtrin dhe policinë e vetë pushtetari? Edhe qëfar ka bo? Musliman në mes veti jenë vra, jenë dhunu, gjakderdi e ka pas dhe asgjë nuk ka pas hajrë. Edhe prap muslimat nuk marrin vesh. Fatkecisht. Duke unisër nga kjo i dërguar Allah s.a.s. e refuzoj kërkesin e njërit prej fisëve që donte të drejtonte pas vdekjes së tij nëse transmitimi është i sakt. Subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Deri në takimin e radhës me përmbledhjen e thirrjes së pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala, Allahu ju shpërbleft.